duke marr peng kreu në opozitës, Edi Rama i futi një thik pas shpine Partiz Demokratike me dorën e pengut ti, Lulzim Basha. Lulzim Basha i akuzuar si Pengi Ramës nga Sali Berisha sulmon drejtuesin e foltore se për interesa personale po përpiqet të marrë peng partin. Lëvizja ish kryeministrit si pas Bashës nuk ishte ashtu si shpriste. Në një bashkëbisedim me gazetarët të shtunën, kryetari demokratëve thot se nuk i ka hyrë në hak doktorit, por zotit edhe mundet. Një person përpiqet bëj gjithçka për të marrë një parti të tërë peng vetëm për interesat e tij personale. Deri para 2 muajsh s'kishte asnjë problem me mua, tani jam un armiku. Tani më thoni pak çfarë ka ndryshuar që atëherë? Çfarë ka ndryshuar që atëherë përveç interesit personal të një individi që përpiqet të tërheqë një parti të tërë në gremin? Bëri të qartë se nuk të rishet nga vendimi i marrë nga ish kryeministri, ndërsa i përcolli atij një mesazh se nuk do të njoh firmat e foltores për kuvendin. Sali Berisha nuk ka ndonjë mbifuqi nga statuti i partisë për të njoftuar apo thirrur asnjë institucion të partisë. Sali Berisha mund thras institucione paralele, për pjekjen e tij për ta bërë partinë bunker, për hallet e tij personale. Por demokratët kanë hallet të tjera dhe prioritetet tjera. Basha tha se Partia Demokratike do të shkojë deri në fund hetimit të politikanëve nga SPAK. Do të themi edhe një herë diçka për njerëzit që nisma jon është e vitit 2018. I gjithë grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe i gjithë opozita e bashkuar kërkoi vettingun e politikanëve. Depozitoi edhe me firmën e Sali Berishës, edhe me firmën e të tjerëve në kuvend amendamentet kushtetuese kërkesën për vettingun e politikanëve. Ky është fakti. Veç vettingut politik, Partia Demokratike të hënën do t'i drejtojë gjykatës kushtetuese për vendimin e parlamentit që refuzon ngritjen e komisionit hetimor për çështjen Beketi. Po ashtu javën e ardhshme pritet edhe riformulimi kërkesës për inceneratorë, cilën Partia Demokratike e konsideron si mafje të lidhur me qeverinë.